Do të shkojmë tani në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Erion Skëndaj për të mësuar të tjera informacione për te atyre që vinë nga Ministria e Shëndetësisë me shifra zyrtare, sepse në fakt kemi një situatë, le të themi, nëse mund ta themi, disi problematike përsa i takon infektimit, sepse vijon të mbetet i lartë numri. Janë të paktën 3 ditë ku shifrat me koronavirus, pra të infektimit me koronavirus janë mbi 20. Është Erion Skëndaj që do të na sqarojë për më tepër. Erion, të përshëndes, pse kjo situatë? Atëherë më shumë se pse kjo situatë doja të thosha se situata më e rënduar të paktën në 3 ditë e fundit është paraqitur brenda institucioneve shëndetësore, pra brenda bluzave të bardha ose personeleve mjekësore, sepse vatra më e nxehtë në Tiranë në këto 3 ditë ka qenë pikërisht shërbimi i sëmundjeve interne, i cili ndodhet pikërisht në katin e dytë të urgjencës qendrore në QSUT. Pikërisht në këtë shërbim, deri më tani, zyrtare, nga informacionet tona, por dhe zyrtare kanë qenë 26 persona të prekur, mjek dhe infermier. Sot Ministria e Shëndetësisë nuk ka bërë të ditur, duke thënë se ka patur vetëm, le të themi, tampon negativ, se dhe mbi 50 analiza të kryera kanë rezultuar të tilla, por nga burimet tona mësojmë se ka patur të prekur edhe jashtë këtij shërbimi. Janë mjek konsulent, të cilët janë thirrur nga shërbimi i sëmundjeve interne për të dhënë edhe për të bërë diagnoza ose saktë për të kryer vizita të smurëve të shtruar në këtë shërbim, sepse kështu funksionon shërbimi i sëmundjeve interne, përveç personelit mjekësor që ka, kërkon her pas here edhe mjek konsulent nga jashtë këtij shërbimi dhe ata vinë kryen vizita në vend sepse të smurët e këtij shërbimi janë të smurë relativisht në gjendje të rëndë. Madje kam informacion që burrë e grua të 2 mjek, njëri nga ky shërbim dhe tjetri jo nga ky shërbim, nga jashtë këtij shërbimi, janë të 2 me COVID-19. Aktualisht që flasim, nga informacionet që kam, ky shërbim nuk është mbyllur, edhe pse ka patur një numër relativisht të madh, 26 persona të infektuar nga një shërbim i vetëm. Është mbyllur vetëm njëra pjesë e këtij shërbimi, por krahu tjetër ka qëndruar dhe vazhdon të qëndrojë i hapur me 6 persona të shtruar dhe me një personel të reduktuar 7 persona që kanë rezultuar negativ nga tamponi i parë. Unë kam biseduar me disa prej tyre, më falni, kërkoj ndjes, dhe më kanë thënë se ndihen të friksuar për vetë faktin se dhe ata mund të jenë të infektuar dhe se tamponi i parë nuk ka mundur që të bëj, le të themi, zbulimin ose detektimin e COVID-19 siç ka ndodhur dhe në raste më përpara, pra në raste të ngjashme, dhe se i druhen faktit që një tampon i dytë mund t'i nxjerrë dhe ata pozitiv dhe në këtë mënyrë mund të infektojnë dhe ata pak pacient që ndodhen të shtruar ende, pra 6 pacient, dhe kështu koronavirusi të vijojë të hapet në këtë shërbim duke u kthyer në kërcënim për të gjithë godinën, sikur ne shikoni, është urgjenca qendrore që është e lidhur me katin e dytë, ku ndodhet pikërisht shërbimi i mjekësisë interne, por duke ditur që vinë edhe mjek konsulent nga jashtë, mund të përhapet tek Gjashkaçi, sikundër ka ndodhur më herët, pra kemi një skenar të ngjashëm, le të themi gati-gati, me atë çka i ndodhi sanatoriumit në fund të muajit mars, ku infektuan 10 mjek dhe infermier dhe u prekën edhe pacient. Nga informacionet e mia, unë fakto i kam bërë me dije edhe një ditë më parë, një pacient i intubuar në gjendje të rënduar shëndetësore me COVID është mbajtur deri në orët e vona të mbrëmjes së djeshme, edhe pse ishte me COVID, në shërbimin në fjalë. Dhe më pas, rreth mbrëmjes së djeshme, është transferuar bashkë me disa persona të tjerë, me disa pacientë të tjerë në spitalin infektiv, ku nga 23 persona të shtruar, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, i bie që të paktën 8 deri në 9 persona janë pikërisht produkt i këtij infeksioni të përhapur mes bluzave të bardha në spitalin më të madh në vend. Pra, prej tyre janë 4 ose janë personel mjekësor dhe 3 ose 4 i bie të jenë pacient të këtij spitali në gjendje të rënduar për sëmundjes që kanë
marrë edhe COVID-19. Ajo që ngre dyshime të forta është fakti se si është e mundur që në harkun kohër të 5 ditëve të infektohen gati 40 persona nga ky shërbim. Në fakt, me burimet e mia, ka ngritur si shqetësim të madh nivelin e ullët të mbrojtjes së personelit mjekësor, dhe ky është një fakt domethënës pasi personeli mjekësor, sipas protokolleve, është një personel që është i mirë pajisur me doreza, me maskë dhe në të tilla kushte nuk ka se të infektoheshin jo pak, por... Erion, një pyetje. Sepse kur kemi patur raportimet tona drejt për drejta, kur ka qenë le të themi piku i pandemisë, ka patur një tjetër atmosferë në QSUT, ka patur shumë panik, shumë frikë. Unë dua të pyes drejt për drejt tani, çfarë situate është nga sa dëgjon rreth e rrotull apo komunikon, qoftë me personel mjekësor, qoftë me qytetar apo pacient, si është situata për nga ana e frikës? A ka më frikë për koronavirusin? Atëherë, situata e frikës dhe paniku rikthehet sapo dëgjohen shifrat larta nga Ministria e Shëndetësisë, por edhe nga publikimet në media. Pra, në ato momente, menjëherë amplifikohet frika. Një frikë që frikës vërtetës ishte në shuarje. Ka një problem me lidhjen me Erion Skëndajn, presim të rregullohet, ka patur një ndërprerje të internetit. Jemi drejt për drejt me Qendrën Spitalore Universitare të Tiranës. Erion Skëndaj po jep gjitha informacionet për sa i takon infektimit me koronavirus për personelin mjekësor, dhe në fund po flisnim nëse ka një panik apo një frikë orëve të fundit, dhe Erion Skëndaj shprehet se sa herë ka rritje shifrash është pashmangshme dhe frika që rritet bashkë me to. Po Erion, tani të dëgjojmë, jemi drejt për drejt. Atëherë, çështja është këtu. Nga infeksioni në ambientet spitalore, relativisht kemi një përhapje të COVID-it tek persona të smurën që ishin të shtruar në spital. Dhe ata që janë prekur janë në gjendje të rëndë, edhe kjo është edhe arsyeja pse ka dhe të intubuar sot që flasim, pra nuk janë direkt persona të prekur nga COVID dhe të përfunduar në intubim, po janë persona të cilët kanë qenë të shtruar, të intubuar, janë prekur dhe nga Covid-i, dhe gjendja e tyre shëndetësore është bërë të rëndë në infektiv. Por unë ngre dhe një shqetësim tjetër që ma ka referuar një familjare, dhe do të mundohemi që në një farë mënyrë edhe ta intervistojmë. Është një familjare që ka patur babajnë e saj të smurë rënd në smundjet interne. Aktualisht gruaja është vetë izoluar në shtëpinë e saj, nga frika se i ka shërbyer babait te koka, dhe ajo thotë se gjatë gjithë kësaj periudhe nuk i është bërë, pra në këto 2 ditë e fundit nuk i është bërë tamponi, edhe pse ajo ka kërkuar me insistim, nisur nga fakti se i ka shërbyer babait tani më të detektuar pra nga tamponi si një person i smur edhe me COVID-19. Pra ky është shqetësimi më i madh që kanë për pacientë sot, të cilët i kanë shërbyer, një familjar të pacientëve, të cilët i kanë shërbyer të afërmve dhe thonë se nuk i është bërë tamponi. Pra pyetja që shtrohet, kujt ja ka bërë Ministria e Shëndetësisë tamponin? Po mbetet për zbuluar dhe për të paktën nga informacionet tona, ne do të vazhdojmë të mbledhim edhe informata nga familjar të pacientëve të shtruar për të krijuar dhe një tablo, po besoj se në orën e vijim do të mundohemi që të intervistojmë edhe vetë zonjën e cila na është shprehur, por jo para kamerës, pra na është shprehur jashtë kamerës, që ka këtë shqetësim të madh. Ajo është vetë izoluar në shtëpinë e saj, ka kërkuar që t'i bëhet tamponi, i ka shërbyer babait për më shumë se një javë në tek sëmundjet interne, pra në katin e dytë të urgjencës qendrore, dhe ka shumë frikë, edhe pse nuk ka simptoma, se mund të jetë e prekur nga Covid, por momentin nuk shfaqin simptoma. Edhe kjo na ka ndodhur edhe në raste të tjera që kemi thënë tamponi i parë ka rezultuar negativ, por mas 2-3 ditësh kur është bërë një tampon përsëritës, edhe personat që kanë dalë negativ ka rezultuar pozitiv. Faleminderit Erion Skëndaj për raportimin e detajuar dhe informacionet që përcollet drejt për drejt. Nisita edhe diçka të lutem, vetëm një pyetje të vogël. Atëherë, besoj ponin, kjo është hyrja e urgjencës qendrore. Këtu janë 2 çadra, të cilat janë vendosur diku nga fundi i marsit,
për të bërë një triazhim të personave të cilët duan të marrin shërbimin e urgjencës. Pacientët hynë, triazhohen, kalojnë në një filtr paraprak, një filtr që është një matje temperature apo shenje, dhe më pas si dalin, rezultojnë, të pak nga ky kontroll sipërfaqësor, rezultojnë jo me temperaturë apo me shenja të Covidit, më pas kalojnë këtu për të vazhduar shërbimin e urgjencës. Por triazhim të tillë për mjekët ne nuk dim të ketë. Pra, patur triazhim për pacientët, por jo për mjekët. Dhe ajo pyetja që duhet t'i jap Ministria e Shëndetësisë është sa të mbrojtur kanë qenë mjekët, sa të mbrojtur kanë qenë infermierët në shërbimin e sëmundjeve interne, fakti se në 3 ditë do të marrë 26 të prekur. Kjo është me vërtet shqetësuese, edhe nga fakti tjetër se sipas informacioneve tona ka tektim edhe tek poliklinika, tek 21 dhjetori, unë kam nga informacionet e minutës fundit që ma bëjnë me dije këtë, dhe se atje ka filluar në momentin që flasim të mos lejohet asnjë pacient të hyjë brenda në spital pa mask, pra pa mjete mbrojtëse, mask. Ndërkohë që pikërisht maska deri dje është cilësuar si një mjet mbrojtës që duhet ta banin personat e infektuar, dhe për të tjerët nuk ishte një mjet që mund të mbronte popullatën. Po, faleminderit Skëndaj për informacionet e përcjella. Ishte Erion Skëndaj, të nderuar shikues, se mbyllim raportimin duke përmendur edhe maskën, sepse tek Poliklinika 9, që takon zonës së 21 dhjetorit, është bërë detyrueshme që të ketë përdorim të maskës. Ka patur ndarjet mendimeve për sa i takon mjekëve për maskën. Disa shpreheshin që maska është e detyrueshme, disa të tjerë është e panevojshme, por duke arritur në një konkluzion më pas që duhet vetëm për ata persona që shfaqin simptoma apo që kanë një sëmundje të caktuar dhe për të mos kontaminuar tjetrin. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani, më pas do të kthehemi me vijimin e edicionit informativ.